Unë jam i kënaqur me thënë që punimet kanë vazhduar në mënyrë konsistente dhe të shpejtë. Po punojmë me cilësi, siç e duket deri tani, mendojmë se mund mbarojmë deri në fund janarit, siç na ka premtuar kompania për të gjitha fatet e zyrtare të kontratës. Pse jo dhe më shpejt? Janë duke punuar për ditë, shoh që kemi realizuar pjesën kryesore të infrastrukturës në doksore, ujërat e bardha, kanalizimet, shtrimin e gjithë infrastrukturës në doksore. Është një nga investimet, do thoja, më të shumë priturat, mirë priturat qytetit, janë 120 shitës ambulant që presin të fillojnë këtu, që tani janë kemi spostuar dhe po funksionojnë në zona tjera, por besoj që shumë shpejt do të kenë kushtet e dura, besoj do të jetë një treg brenda standardeve, siç e kemi nisur edhe investimin.